Pritshmëria ime është që këtu të kemi një garë, por kur flas për garë, një garë të shëndetshme, me kinemagimin, edhe të kemi një listë aktivitetesh, edhe çka u goja kur thash shko, ndoshta këtu si jemi në qendër Tiranës, qendra është atje ku është jeta, nuk është atje ku është gjeografia. Po të ketë jetë, kjo është qendra e Tiranës. Edhe nëse do ta mbushim me jetë, jam i bindur që qendra do jetë kjo dhe ato aktivitetet e Shesh Skënderbej do duken periferike krahasuar me cilësinë e produkteve që mund të shohim dhe mund të shijojmë këtu. Ndaj të them që qielli është limiti. Është Ingmar Bergman që kinemaja ka aftësinë të futet në skutat edhe në dhomat edhe në cepat më të paimagjinueshme të shpirtit njeriu, të zemrës së njeriu. Ndaj të shpresoj shumë që kjo armë magjike në vendin tonë që duhet ta pranojmë ka shumë toksin, shumë hel, shumë muhabete se si e bëri, qysh e bëri, shumë thashë theme, shumë harxhim kohë spektakolar. Imagjino se kur në gjithat kohë të merreshim me art, me kulturë. Edhe ndoshta detyra jonë është që të gjejmë gjëra edhe për njerëzit që nuk ju shef syri asnjë gjë, asnjë punë të mirë, ndoshta duke i zënë kohën me produkte artistike, me ekspozita, me festival filmi, ndoshta duke i mësuar fëmijët e vegjël që në moshë të vogël si të vlerësojnë të bukur, në mos fokusohen tek e shëmtuara nga goja ose pas tastierës nga divani, po se si mund t'i fokusojmë të gjitha këto energji në një punë të mbarë dhe në një punë të mirë. Unë besoj që kemi bërë një paket me agjencinë e re edhe për kinematografin. Vjet kemi pasur 17 filmat Netflixit, sigurisht gjuve të ndryshme, që janë xhiruar në Tiranë, disa gjithë seriali, disa një cop, disa një fragment filmi, disa një film i tërë. Krejt papritur, po shikojmë që arti prodhoka ekonomi. Se ka shumë njerëz që thonë, "Ore, ne kemi hallë të tjera, na duhet çik asfalt aty." Kur mbaj mend kemi ardhur këtu Paulin, këtu jo asfalt që s'bëj fjalë, por këtu ishte kushësh nga banorët e vjetër këtu e di fare mirë. Ne sot diskutojmë sa pallatet na kanë ngel pa kapot, se as nuk diskutohet fare rruga dhe kinemaja që i rikthehet besoj do jetë tamam një akupunktur që do pulsoj jetë për komunitetet. Ne disa herë kemi përdorur kineman për diskutime me administratorët e pallateve, për të bërë njoftimet e komunitetit, kështu që jam i sigurt që do jetë multifunksionale. Po sot nuk e kemi më justifikimin që s'ka vend. Se teksa po presim le themi teatrin kombëtar, kemi disa hapësira të demokratizimit të artit në qytet, pra të shpërndarjes në zona të ndryshme. Para pak ishim tek Marubi, vetëm ideja se si Marubi dhe disa salla të tjera që po ndërtohen buzat i parkut ku po punojmë bashkia me Ministrinë e Kulturës, do ka sjell gjithë atë jetë në atë vend, do thotë që filmi, teatri, arti e ka fuqinë të prodhojë ekonomi, të rrisë vlerën pronës, është ndryshe të thuash e kam ke kthesa spitalit ushtarak ke trauma, ku vetë emri është traumatik, dhe është ndryshe të thosh e kam te kinemaja në Laprak. Automatikisht më ndonjë që ai vendi ka më shumë vlerë se është pranë një kishe, është pranë një objekti të artit edhe të kulturës. Kështu që mezi pres që ta fillojmë këtë garë në shëndetshme, nga ne nuk do mungojë asnjë mbështetje, unë e kam provuar po vite, nuk kemi kushtyrë të artit dhe kultura dhe kjo është ndoshta edhe arsyeja pse vitin që vjen Tirana do të jetë kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe dialogut për gjithë mesdhetin. Për gjithë mesdhetin për të 47 vjet. Dhe do doja shumë që teksa duam të kemi gjithë të tituj, në sigurisht duhet të kemi dhe vendet. Edhe tituj nuk mund të shijojë vetëm qendra e Tiranës. Dhe kjo është arsyeja pse fjala vjen me vitin kur ishim kryeqyteti evropian i sportit, fusha në Laprak, një tjetër fushë e liruam që ishte nisur madje ishte dhënë faza e parë e pallatit, priste fazën e dytë. Ne kthyem në fushë dhe fusha aty ka sjell jetë Laprakës, sepse ndryshe është ku identifikohesh me një tjetër pallat, ndryshe ku identifikohesh me fushë të gjelbërt për gjithë fëmijët që luajnë futboll. Ndaj edhe në këtë sens
sebepi i vitit të sportit ose të rinis, na prodhoi dhe disa ndërtesa për aktivitete për sportin dhe për rinin. Dhe tani sebepi i qenit kryeqyteti mesdhetar i kulturës do të na japë edhe më shumë shtys që të gjejmë disa ndërtesa të tjera. Deri tani kemi rikuperuar piramidën, kemi rikuperuar kinemagimin, kemi rikuperuar këtë kinema, kinema Max Velon, edhe do doja shumë që nëse ka zgjoçje, që mund duken zgjoçje, por që dora e njeriu ti transformon dhe i kthen asete në lagjet komunitetet tuaja, e di çka ndodhur mbas viteve 90, pjesa më e madhe privatizuar, e zaptuar, kush e man mend me ça siklet kemi bërë shkollat e Leprakut, duke filluar nga shkolla e Re Andra Stefani tek shkolla Kristof Frashëri, Iva Çezela, e mban mend fare mirë tek shkolla Isa Boletini në Kodër Kamës, te shkolla Medgashi që duke i hëngër nga i çik me zi e shptuam. Kështu që e dini fare mirë këtë dinamik, s'ka nevojë t'u bëj historinë e Shqipërisë 30 viteve të fundit. Megjithatë, vullneti s'ta mungon, pra ku është aseti shtetëror, siç kanë qenë pishinat, siç ka qenë kinema Agimi, apo siç ishte Max Velo, ne kemi marrë më njëherë mbrapsht dhe kemi riaktivizuar dhe kemi investuar. Kështu që vit më të mirë dhe sebep më të madh, se sa Tirana kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe dialogut, se sa ky vit për të bërë gjithë këtë punë nuk do kemi. Kështu që uroj gjithë shumë sukses, edhe do doja që ta përdorja këtë mundësi edhe për t'ju ftuar. Kush ka projekte, ju e dini, ndonjëherë ndoshta bashkia nuk i mbështet 100%, por sigurisht mbështetësi kryesor në të gjitha ato logot që ju shikoni kur prodhohet një teatr ose një film. Kështu që mezi pres që brenda atyre rregulla, pra aktiviteti duhet të jetë patjetër në Tiranë, meqë ne jemi autoritet lokal, ne do vazhdojmë të jemi mbështetësit më të madh të artit dhe të kulturës në vend. Edhe pastaj besoj që bëhet pak më kollaj të tatashohet një ambasadë ose një institucion tjetër kur është logoja e bashkisë dhe janë financat e bashkisë. E di që nevojat në një vend nuk mbarojnë kur, po duhet kujtohet se duhet kujtuar pak nga nis. Kur s'kishte puseta ke presidenca, imagjino si ishte në Laprak. Por unë besoj që kur janë bërë çertet, janë bërë kopshtet, janë bërë shkollat e reja dhe Lapraka ka disa nga shkollat më moderne se janë bërë të fundit. Kur janë bërë rrugët dhe autostradës dhe pritet zgjatimi tjetër, unë besoj që investimi tek shpirti është ndoshta investimi më i madh mbas le të themi këtyre hapësirave të tjera fizike, se në momentin që dhe brenda shkëlqejmë siç shkëlqejmë jashtë, edhe në këtë fluks të turistëve ku me sa po shikoja statistikat edhe një pjesë e madhe vin Laprak, edhe i thashun po nuk ju duket larg Lapraka nga qendra? Tha unë, tha jetojnë në periferit New Yorku, tha du 2 orë të shkojnë në Manhattan, tha kjo 20 minuta, tha më duket sikur jetojnë në qendër. Kështu që varet nga lloji turistit, fakti që shumë preferojnë të jetë afër le të themi rrugëve kryesore për tyre për të dalë shpejt nga Tirana, dhe fakti që dhe në Laprak edhe në 111 po shikojmë këtë fluks të turistëve është një bekim i madh. Tani e di që gjithë lagja është kantier, sapo kemi hapur një kantier tjetër tek Thesa Kamzës. Kantierin në Lundër e mbaruan, pra stacioni autobusëve për Shqipërinë juglindore mbaroi. Duhet bëjmë një për Shqipërinë perëndimore dhe veriun dhe jugun. Kështu që do të jemi prap kantier, po un kam dërmend të kryj gjitha këto punë para se ta lë këtë historinë e bashkisë. Kështu që Thesa e Kamzës do të jetë një bashkim i stacionit trenit me stacionin autobusëve. Edhe di që për shumë turistë që vinë edhe humbasin rrugën në praksë, s'din ku është stacioni i autobusëve, më në fund edhe ajo pjesë do bëhet siç i ka hije, dhe ne të kemi një stacion urban i cili i sjell njerëzit deri në hyrje të qytetit, pra në Lundër edhe në Laprak, dhe pastaj secili lëviz ke drejtimi vet, se nuk ndodh asnjë vend botës që ti shkon mugje sheshi Skënderbej për të shkarkuar le të themi transportin ndër qytetas. Pjesa më e madhe janë hyrjet e qytetit dhe pastaj marrin drejtimin, edhe besoj që dhe ai biznes do shtoj fluksin ekonomik në Laprak, është i pa diskutueshëm, gjithë udhëtarët do konsumojnë diçka, shtëpi do marrin vlerë, kështu që do jetë pak rrëmuj, por edhe kur ndrojmë një kokë dushi bëhet rrëmuj pak. Imagjino tani të vësh dorë në të gjithë cepat e qytetit, edhe më vjen mirë që gjithmonë më shumë Lapraka është qendër, edhe jo periferi.